Me propozim të Ministrisë së Ekonomisë, qeveria solli vendim për ndryshimin e vendimit për çmimet maksimale për shitje të frutave dhe perimeve në tregun me pakicë. Kështu, çmimi i fasules nga 75 denar u ngrit në 95 denar për kilogram, por në treg realiteti është ndryshe. Në bitpazar tregtarët ankohen se çmimet e përcaktuara nga qeveria janë të pakuptimta dhe se po bëhen keq përdorime nga ana e doganës. Sipas tyre, e vërteta është se fasulja asnjëherë nuk ka qenë 75 apo 95 denar, por 150 deri 350 denar për kilogram. Do kanë thonë 70 denar fasulja. Ku ka qenë 70 denar fasulja? Po jo, sa kanë asnjëherë, po. Fasulja rizë kanë më shtrek. Ama ato blada, më të thimë bukore. Ideja atina, shka menoj. Siç njoftojnë nga Ministria e Ekonomisë, ky vendim erdhi pas konsultimeve me importuesit më të mëdhenj të produkteve ushqimore në Maqedoni. Në këtë vendim gjithashtu janë marrë parasysh rrethanat e harxhimeve në Dogan, ndërsa rritja e çmimeve vjen edhe për shkak festës së Pashkës, Ramazanit dhe Bajramit. Ministria e Ekonomisë ka paralajmëruar se do të vazhdojnë kontrollet e inspektorëve me qëllim që të mos dëmtohen qytetarët dhe buxheti i shtetit. Qëllimi është që të shkatërrohet ekonomia gri dhe të nxitet prodhimi vendor.